të gjitha minutat që kam në dispozicion duat i shfrytëzoj maksimalisht për gjitha këshillat që do të na jap në këtë moment e mjekja okuliste Nora Burda. Mirëmëngjes doktoresha, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Delina, si jeni? Ke bërë mungesa të mëdha në emision. Do të rikuperoj. Do të rikuperoj me kohën. Problematikat me syt në fakt janë të herpërsëritshme, janë nga më të ndryshmet. Sa të informuar janë qytetarët përpara se disa informacione të përgjithshme, para se shkojmë konkretisht tek disa sëmundje po themi nëpërmjet fotove që ne do shpjegojmë. E kuptoj. Por relativisht mendoj që kohët e fundit janë goxha të informuar, pasi edhe mjekët e gjitha specialiteteve dalin shpesh nëpër informacione nëpër televizion, duke dhënë informacione, duke sensibilizuar për rastet e sëmundjeve, të cilat duhet të kenë kujdes, për të cilat ata janë pak neglizhent. Dhe promocioni shëndetësor në një farë forme që bëhet edhe nga mjekët e familjes, edhe nga vizitat që bëhen në për poliklinika, në qendra shëndetësore apo në spitale, kanë marrë një lloj informacioni dhe nuk janë aq të informuar sa që mund të mendonim se ishin vite më parë. Dhe ka raste që vinë edhe vete dhe kërkojnë të bëjnë vizita, unë referojmë specifikave të mia për problematikat e syve që kanë dhe kanë marrë informacion dhe kërkojnë të bëjnë një vizit kalamajve, një vizit për glaukomën, një vizit për diabetin. Pra informacioni qarkullon, përthithja e informacionit nga pacientët ose nga qytetarët, pastaj është vetja që përgjithsisht ka logjë përmirësim në krahasim me disa vite më parë kur nuk kishin fare informacion për problematikat që lidhen me shëndetin. Kjo do të thotë që nuk presin më që të shfaqen problematikat e mëdha që t'i drejtohen mjekut, por përpiqen ta parandalojnë tashmë. Një pjesë vogël e tyre rreth 20-30% nuk presin, të tjerët presin që të vërtet shkojnë problematikat madhore dhe pastaj shkojnë tek mjeku. Përgjithsi ne po mundohemi të sensibilizojmë sa më shumë edhe juve, televizionet, mediat në me këto programe të informuese që bëni për popullin që të kenë një farë ide duke ftuar mjekë të ndryshëm, duke folur për sëmundje të ndryshme në një farë mënyrë ato sensibilizohen sepse dëgjojnë ja uzeve se o çfarë është kjo patologji, po kjo patologji, po kjo. Në një farë mënyrë varet edhe nga niveli e kuptoj. Kulturor që kanë, nga respekti që kanë për veten, sepse pjesa më e madhe e pacientëve janë shumë neglizhent dhe shkojnë tek mjeku në momentet e fundit realisht. Patkeqësisht. Fillojmë me foton e parë doktoresha. Është kjo këtu. Shpresoj të jem në rregull me renditjen që më ke dërguar më herët. Po. Atëherë ne do flasim sot për keratokonusin, e cila është një sëmundje degenerative e xhamit të syrit ose e kornes, e cila shkaktohet si paso e një defekti në shtresën e desementit, si paso e dobëzimit të fibrave të kolagenit që ka, dhe syri, si që shikoni aty, ka një prerje, kurvatura kornes, kornea është pjesa qëndrore, transparente, e cila është rrëmbullakat 180 gradë. Rastet e keratokonusit mund të kalojë rigje. Po, kalem të foto tjetër. Ndodh një hollim korneal që vjen si paso e daljes së membranës së desementit nga ulja e defektit të kolagenit, dhe po ta shikojmë, kjo është një korne normale. Ai është keratokonus, e shikon si del kornea në formë koni, pra konike, deformohet. Po nuk është më... Ka një formë, ka një lloj hollimi korneal central. Dallohet me sy të lirë ajo doktoresha? Jo, me sy të lirë nuk dallohet, vetëm do ta them nga se dallohet, por me sy të lirë nuk dallohet, duhet të ekzaminohet nga mjeku okulist, të bëj pacientin një vizitë rutinë që të kapet ose të vi tankohet pacienti që ka një pamje relativisht ulur. Kjo fillon në moshën 10 vjeç. Fillon shfaqet në moshën 20 vjeç, 30 vjeç. Ja dhe kjo këtu ja dhe kjo është, një të njëjtën. Po, njëjta gjë. Pra, keratokonus në stadit të ndryshme, aty është pak më i lehtë, këtu është duket që është shumë në stadi avancuar i keratokonusit. Shkakton probleme shkakton në shikim. Defekte të pamjes, turbullime të pamjes. Është një foto aty që është një defekt pamje, një yll deti që po, si shikon një person normal dhe si shikon një person me keratokonus. Prap keratokonusi edhe këtu. Edhe këtu. Dhe ndosë si pasoj e hollimit të kornes, të fash. Ja, kështu mund të shoh. Do të thënë, pamja një person që vuan nga keratokonusi janë kohet dhe të konë që unë nuk shikoj shumë mirë larkë dhe shikoj turbull, pra deformim të pamjes. Këto janë defekte të lindura, ne ecim me foton tjetër, apo mund të shkaktohen gjatë jetës së njeriu? Këto janë raporte, do më thënë, përsa i përket epidemiologjisë, 1 në 2000 veta vuan nga keratokonusi, 1 në 2000 veta. Po shumë. Shfaqet, po, kjo është ancedencat janë epidemiologjia globale, përsa i përket në mbarë në defekte të lindura në mbarë botërorë. Ideja është që këto persona mund të kenë një sër faktor risk që shëshuat, sepse janë multifaktoriale.
Një nga këto është faktori gjenetik, pra nëse prindi ka qenë me keratokonus, edhe fëmia mund të jetë me keratokonus. Ndodh tek personat që janë alergjik, që kanë konjunktivit alergjik, që fërkojnë syt për një kohë të gjatë, të shpesh, të vazhdushme, që janë masën bronkiale, që janë me dermatite, dermatite atopike, ekzema. Ndodh tek personat që ekspozohen për një kohë të gjatë ndaj lëzeve të dritës pas syze mbrojtëse, kuptohet. Ndodh tek personat të cilët vuajn nga disa sindroma, nga disa sëmundje bashkëshuruese siç janë diabeti, siç është Down sindrom, nga disa kondicione që i përkasin sëmundjeve të syrit, siç është Marfan sindrom, Ehlers-Danlos sindrom, retiniti pigmentoz, nga ndryshimet hormonale të pubertetit, nga kushtet ambientale, nga higjiena e ulët. Pra janë një sër faktorësh komponente, të cilët përbëjnë një shkak shpërthyes për shfaqjen e sëmundjes, basi nuk është vërtetuar shkencërisht faktikisht kush është shkaku eksakt, se për të përcaktuar shkakun do ishte shumë e lehtë të eliminohej dhe të trajtohej apo të shërohej dhe të parandalohej, le të themi, si sëmundje. Nuk shërohet kjo si sëmundje, doktoresha? Për të shëruar nuk dish të them, por trajtohej, do mirëmbajtje, do trajtim, do follow-up, do trajtim. Ka disa stade, stadi parë, stadi dytë. Kjo është njëra nga ekzaminimet që bëjmë ne, sepse realisht kur vjen pacienti ne dhe ankon për ulje të pamjes, zakonisht ato pacientët që kanë parë unke punë janë këto fëmijë të kalamajt që vijnë për të bërë patentën ose edhe fëmijë të vegjël që duhet t'u bëjë një pamje për të testuar vizusin dhe shikojnë që nuk shikon, i ve syze skorrigjon. Atëherë më duhet të thellohem në diagnozë të dyshoj që ka një keratokonus, se gjë tjetër s'mund të ketë ose duhet të ketë një sëmundje të retinës, po fillimisht fillojmë nga përpara, fillojmë nga shtresa parasore, nga struktura parasore e organeve të syrit që është kornea. Çfarë ekzaminimesh bëj ose çfarë ankon pacienti që na bën të dyshojmë që mund të ketë një keratokonus? Ndryshon syzet shpesh. Dhe thot nuk gjë rehatët. Dhe i kam ndryshuar syze 3 herë, si jam rehat, ndjehem mirë, nuk shikoj mirë larg, pamja më turbullohet, nga një shof dopjo, syti kam të kuq, nuk duroj dot dritën, pra ka fotovobi, dhe nuk shikoj mirë natën ato. Ka një, do me thënë, një vështërsi në pamje natën. Edhe unë shikoj mirë natën, doktoresha. Do të examinojmë dhe ty parë mërë, në basit të mbarë me emisionin. Ty të kemi reguluar me Intelina. Unë jam me Intelina, jemi marë me ty, të kemi reguluar, të kemi trajtuar. Jam një miope korrigjuar, por ndo njerë natën në timon, së në mos kur jam në timon. Ndjen vështërsi, propa. Unë mirë shoh, fatmirësisht, po më duket duat ta kem akoma më të sigurt shikimin. E kuptoj, këto persona kanë gjithashtu edhe probleme në leximin, edhe gjatë dhënjes së makinës, sidomos natën, dhe gjithë ky defekt që ndodh me kornein, e cila ektazon themin e del sikon, shoqërohet edhe me defekte të refraksionit, shoqërohet me miopi dhe shoqërohet me astigmatizëm të lartë. Kështu supozohet, megjithatë un kam parë raste që astigmatizëm i lartë i them, për shumë minus mbi cilindër, mbi 3.75 ose 4, sugjerohet që është suspekt për keratokonus ose 200 për keratokonus. Por unë kam parë fëmi me minus 0.75, me minus 1 cilindër, që e kanë keratokonus, kështu që nuk mund të përgjësoj, të them që kjo është. E rëndësishme është që kur fëmija të referohen që ndryshoj, ose personi, se fëmija, në gjithësin, në moshën 20-30 vjetë që fillon edhe shfaqet, që janë klinike dhe nuk shikoj mirë, kanë të këto ankesa, atëre e merë dhe i bërë një egzaminim të përgjithshëm. Qfarë do t'i bësh? Do t'i bësh një korrigjim, një pamje. Do t'i bësh një pamje me korrigjim, e t'pikan syë zgjeronja, bërë me ciklopologji, për të nxjerë realisht sa është fuqia refraktare për thyese. I ve syzet nuk korrigjon që të shkojnë 100% me se cilin syë. Atëre do thëllohesh në diagnozë, do t'i bësh një topografi korneale, topografia korneale, po t'i nxori fotot. Po, vazhdojmë. Regjia, ja kjo është një topografi korneale pentakam. E shikon keratokonusin ti? E ka si... I shikon ato rafët aty keratokonusi, po. I shikon ato rafët e kornes, ato dhe tjenë trumbullakat gjitha. Janë të deformuar atje. Dhe defekti aty, del dhe të regojnë që ka keratokonus. Pra, pjesa poshtë. Pjesa, examinimi më specifik për të përcaktuar diagnozën, ndër të tjera, se ka dhe ekzaminime tjera plotësuese që në total t'i japin një full picture, një pikturë të plotë të diagnozës ty, është pentakami ose topografia korneale. Foto e tjetër? Ekzaminimet e tjera është prap topografia korneale për të shparë në qoftë se kanë astigmatizëm apo jo, kanë në regular apo jo regular, këto janë tona që ne duhet të flasim. Dhe janë dhe disa shenja klinike që ne kur e futim pacientin në biomikroskop shikojmë, kjo është rizoni sign,
që kur edhun dritën në korne, atëre mua më deformua drita, më merë formën konike të korne, zdo në dyshoj, sepse me sy të lirë, unë s'kam si ta kuptoj. Një shenjë tjetër, që është kjo, edhim refleksin me retinoskopinë në fund të syrit, atëre refleksi duhet na vi i pastër. Refleksi ka një farë shtrembërimi, quhet sizing sign, e kupton që si nuk më vjen refleksi si tip gërshore sepse më reflektohet deformimi kornes në retin. Shenjë tjetër është vox strie, që është një shenjë tjetër ose kjo Kaiser flashing, e shikon ti në fund të syrit ku ndahet kornea me konjunktivën, që është ai depozitimi, ngjyrë hekuri, e shikon. Ke fjallën për ato kështu si damartë? Jo, nuk janë damartë, janë ku mbaron kornea, në gjyra bëqeli, po ta shikosh syri aty, kur ndajnë nga pjesa e bardhë e syrit, ka një rreth në gjyrë hekur, në gjyrë ndryshku. Ajo është fleshering, dhe ajo më bën të dushoj, që mund të ketë pacienti keratokonus, pa varsisht stadit. Është në një mundsoni sajnë që është në fund të fotove, që ti, kur e merë pacientin dhe janë gre kapakë dhe thua shiko, poshtë kapaku, merë formën, kapaku merë formën e keratokonusi. Duhet thënë që keratokonusi, ja, kjo është mundsoni sajnë. E shikojnë që ka marë kapaku formë konike, dhe po ta shikojnë syri majtë, ka më te për deformim se syri majtë, sepse ekspresiviteti patologjisë, pa tjetër, nuk është njësoj në të dyja sytë. Nuk është njësoj, do më thënë keratokonusi është kondicion bilateral, që do të thotë, kap të dy asyt, prek të dy asyt, por stadi i zhvillimit nëse cilin sy është i ndryshëm. Pra, gjithmonë një sy ka një stad zhvillimi pak më të avancuar se sa tjetri. Trajgzam, kjo është strijet e voktit, po tjedhim një vështrim e biomikroskopi që shikojmë, një shikojmë që ka palosje të membranës, si shikojmë ato se strije që janë me trans-illumination defect që bëjmë ne, dhe shikojmë që këto janë disa palosje të kornes në anën periferike që nga bëjmë të dyshojmë që ka keratokonus. Si vendoset diagnozës, e kjo e pjesa kje tretimit, diagnozë vendoset. Ndalem këto. Diagnozë vendoset. Më për para ka disa foto që të rëgojnë se si vendoset diagnozës. Do t'i bim një pamit, të thasht, do t'i bim pamin me zërim, do t'a korrigjojmë, që ose ka defekte të refraksionit. Do t'i bëjmë një OCT të segmentit të anterior, optical coronary tomography të segmentit të anterior, është e foto e që ishin dy foto e që ishte e që për të parë, defektet dhe hollimin korneal, sepse një korne normale ka një trashësi që da nëzirë skaner, atë është problem, redhe të 490-560 nanomikron. Në kushte normale. Në kushte normale. Ne që jemi, me që semi këtu më falë, ne që jemi të korrigjuar me lazer miopinë, ju që jemi të korrigjuar, juve e kini të reduktuar redhe 200 nanomikron, sepse e kini hequr me kirurgjë refraktive. Po këta që janë me këtë sëmundje? Këta që janë me këtë sëmundje do të sëqarën, nuk bëjnë këta kirurgji refraktive, si shbënë të këta, kur flasin për dje, për tretimin, do të sëqarën. Jo, të kuptoj, sa e kanë trashësin e kornes? E kanë të holuar, sigurisht, sepse holuat e odel stresa stromale, që është stresa e tret, se nuk ka fibra kolagjeni. Stresa stromale, stroma ka fibra kolagjeni. Dhe fibrat e kolagjeni të mbajnë syrin, dështë 5 shtresat e kornesi, shtë e foto parë në harmoni dhe në elasticitet me njëra tjetërën për funksionimin normal të saj. Atërë, kur njëra shtres do pësohet dhe fillojnë fibrat e kolagjenit lirohen, atërë këto shty njëra tjetërën dhe syri fillon dhe kornea del me tendencë për të bërë një ektazi, themini, për të bërë një protruzion, për të dalë në form koni. Dhe pacientin djenë ato shenjat klinike që unë të thash, ankesat që ka. Pra thamë që bëjmë këto pentakami, bëjmë këto topografin kornale, do bëjmë ositin për të pare segmentit anterior, që ose ka defekte tjera bashkëshëruse, do bëjmë gjithashtu edhe një keratometri për të matur këto key reading si nga duheneve, për të pare do shukojmë refleksin, do të bëjmë një, dhe duke grumbulluar të gjitha këto të dhëna, ma në kesat e pacientit vendosëm diagnozën, pasaj stadi, i keratokonusi, sepse ka stage 1, stadi par, stadi 2, stadi 3, stadi 4, stadi terminal, do më thunë, kur dhe arin në moshën 35-20 vjetë që mbaron si patologi, pra fillon 20-30 vjetë, 35-25 vjetë, qëfar ka për të bërë së mundja, e trajtuar, e pa trajtuar, e ndjekur, e pa ndjekur, e lënë bazdore, e tjere, e tjere, atyre mbaron si proces, do më thënë, qëfar ka për të ndodhur, ndodhë në këto të vite. Rezikon shikimi një sëmundje të jenë, doktore? Sigurisht rezikon shikimi, se ke një foto në fund fare ti që është një hidrops korneal, qëra bëhet? Korneal fillon bëhet e dematoze, foto fundet fare është hidrops korneal.
Kornea fillon dhe bëhet e dematoze, dematoze, dematoze dhe fillon hollohet. Hollohet aq shumë në qendër sa rrezikon raste shumë, shumë të ralla të perforohet. Ja, do ta nxjerrim tani atë. Dhe të dalë përmbajtja e fundit fare është. Po. Dhe të dalë përmbajtja e syrit të jashtë, në raste shumë të ralla, të patrajtuara, të lëna mbas dore. Ja tani. Dhe fundit fare është. Pra hidropsi jo duhet vetëm ta shikonin si foto njerëzit që të krijojnë ide. Kishin ide se çfarë mund të ndodhë nëse nuk trajtohet, sepse se çfarë keratokon ose dhe shenjë klinike besoj e kuptuan. Dhe kjo është rrezikon ulje totale të pamjes. U kanë pasur pacient që kanë nxjerrë në komision me keratokonus me një pamje 002, numëronin gishtat parafytyrës, të lënë totalisht mbazdore, të patrajtuar, të papar, pa pasur hidropse. Se s'është të thënë që të bëjnë këtë komplikacionin që themun hidropsin korneale, ektazin madhore korneale, me edem korneale, me hollim central qendror të tillë që ti çdo moment mund të mendosh që syri do të bëjë një perforacion spontan. Hollohet aq shumë kornea, gjatë stresit. Sa që ikon shikimi. Po, jo, jo, po do çahet ajo. Çahet. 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 Raste shumë të ralla. Ky është hidropsi, shikon atë pjesën aty përpara që është shumë. Jo, ajo pjesa aty jetë e dukshme në qendër fare. Ai është aq e holluar ajo korne, sa ti ke frikë se do thuash do më bëj ndonjë perforacion spontan, do më dal përmbajtja e syrit jashtë. Do raste ekstreme. Unë kam parë ndonjëherë, nuk më kanë ndodhur, por në literaturë janë të përshkruara. Patjetër që janë. Unë nuk kam parë, nuk kam parë pacient me keratokonus faze 4, faze 3 që janë me një pamje relativisht shumë të ulur. Dhe çfarë duhet bërë? Duhen trajtuar. Sa më shpejt të kapen, aq më mirë, sepse strategjia e trajtimit dhe menaxhimit varet nga stadin në cilin e kap ti patologjin. Mm-hmm. Pra sa më herë të vinë të vizitohen dhe ne ti kapim, aq më mirë është dhe prognoza. Por shumë, ç'do bëjmë me një keratokonus stadi parë, stadi lehtë, kurse ka filluar? Mbas i kam bërë tre ekzaminimet që thash. Po do t'i bëj defekti refraktiv që ka, do t'i vendos syzet, do t'i vëmë miopin ose astigmatizëm dhe do provoj me lente të buta kontakti, sepse çfarë bëhet? Këto lente të kontaktit, duke shtyrë disi, ndalojnë atë daljen e kornes. Dhe në rastet kur janë pak më të avancuara se stade, kur nuk menaxhojnë me lente të buta kontakti, atëherë do vëmë lente rigjide kontakti, ose lente të forta kontakti, që janë specifike për trajtimin e keratokonusit, të cilat janë korneale, që mbulon kornen, por dhe mbështetin edhe në skler, në pjesën e bartësurit, por shoqëruar shumë shumë presion. Pra çfarë do bëj? Kornea do të dali. Ti vë një lente të fortë kontakte. Doktoresha nuk i vendos dot vet këto i lente të vet, po ato fortat. Janë mujore, besoj. A e kuptoj. Janë mujore që njëri në muaj vendosish. Dhe çfarë bën? Ajo do të dal. Ti i vendos një lente të fortë kontakti që e mban i thuari këtu ti mos lëvizë këtu dorish. Dhe ndiqet gjithmonë pacienti çdo 3 muaj, çdo 6 muaj me ekzaminime për të parë po ecën sepse është një mundje progresive, ta thash. Është progresive. Është progresive. Ecën në arkun kohor nga mosha 20, 40 vjet, 45 ka marrë punë. Çka ka për të bërë, e ka bërë. E ka bërë. Kjo është e kuptuar. Pjesa e arkut kohor për të cilën pacienti duhet të vinë, ne duhet t'i ndjekim. Çfarë ndodh nëse keratokonusi shoqërohet, se jemi në limite. Shoqërohet edhe me inflamacione shoqëruese të sipërfaqes okulare, do t'i trajtojmë. Gjatë tjetër që bëjmë është cross-linking me riboflavin. Qa është cross-linking? Lazer. Kornes, lazer. Pra, atë është stresë stromale që thashë unë ty, që nuk ka fibra kolagjeni, i hedhim kolagjen, riboflavin, dhe e rafim, si të thuash, me lazer, dhe tendosim, e tendosim, jo, nuk, e shtrim, shtrijet ajo, por në basi e kemi trashur pak, mendon, një pantallon e holluar, një jeans e holluar, dona çahet. Shkojmë ke makina e rafim. E arnojmë. Jo, rafim me makinë bam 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 dhe ajo bëhet goxha. E fort. E fort dhe kjo ndalon që të dalë më shumë si keratokonus, e kupton? Pra cross linking me riboflavin dhe me kolagen është nga trajtimet më të suksesshme. Qofse kjo s'na jep rezultat, çfarë bëjmë? Futim 2 ose 1 ca unaza korneale intrastromal corneal ring, që bëhen me kirurgji, futen brënda në bebën e syrit, para bebës syrit, dhe ato çfarë bëjnë? E shtrin kornen. Pra e detyrojnë prapë të mos dalë, e tërheqin këtë nga anash. Do të dalë me konus to, këto e tërheqin nga anash dhe e lën të jetë kështu flat. E ke parasysh? E kuptoj. Po. Tjetër në raste të avancuara, pastaj çfarë do bëjmë? Do bëjmë kirurgji, do bëjmë dipla me lar keratoplasti, pra do heqim pjesë të kornes që na del, do zvendësohemi me transplant, do bëjmë
full thickness keratoplasti ose penetrikon keratoplasti dhe në fund fare çfarë na ngelet qoftë se kemi skemi asnjë rezultat do bëjmë transplant korneal. Ti e di çfarë është transplant korneal? Transplanti është zgjidhja e fundit që ne mund të bëjmë. Dhe e fundit fare, çka ka dalë në mes të treshës se unë e di që ti të pëlqej këto inovacione që po studiohet për të bërë një stem cell, ti di çfarë është stemi? Stem cell, stem cell është mbjellja e qelizave staminale, të marra nga stroma, duke analizuar gjenetika e tyre, është në progres kjo, për të parë në qoftë se mund në një farë mënyre të parandalohet apo të frenohet disi progresioni i keratokonisit, për kjo ka dalë në 2023 të pa. Mbjellja e qelizave më stem cell i shtresës stromale për të parandaluar në një farë mënyre dhe përmirësuar jetën cilësinë e pacientit. Me keratokonus. Të falenderoj shumë që ishe në studio. Të lutem, ishte i gjerë si tim, kishte shumë për të folur. Jo, ishte shumë mirë sepse ka njerëz që mund të kenë këto simptoma dhe nuk e dinë. Jo, jo, tër pacientët ose subjektet apo qytetarët e moshës nga 18 deri 20 vjeç ose 30 vjeç duhet ta bëjë një ekzaminim rutin për të parë kanë se kanë thjesht për të parandaluar më shumë. Për të parandaluar. Sepse është qëllimi jon kryesor. Faleminderit shumë doktoresha. Faleminderit, lutem.